numrin 156 sot, dita e protestës, një lloj kënaqësie për faktin që është disa ta protestë që bëhet e shtruar dhe vazhdon me këmbgulje, me një këmbgulje qytetare. Dhe kjo më jep një lloj shpresë që po shkojmë drejt fundit, që po shkojmë drejt realizimit, sepse gjërat e mira, gjërat e vlefshme arrijen dal nga dal, nuk arrijen me revolucion brenda një dite. Revolucionar për një ditë bëjnë gjithë. Me një kohë të gjatë, aty shikohet vërtet evolucioni, jo revolucioni. Kjo protest kundër qeverisë, si çdo protest tjetër, dhe qeveria është ajo që është më e rëndësishme atë paktën e para që të vjen mend në një shoqëri, sepse qeveria ka në dorë gjithë jetën tonë, sigurisht. Është tresa më e rëndësishme shoqërisë që ka ligjet në dorë, ka zbatimin e ligjeve në dorë, ka gjithçka. Po, kur isha për shembull te teatri, mendoja herë-herë që artistët janë pjesa më e rëndësishme e shoqërisë. Artistët, sepse artistët janë pjesë e shtresës intelektuale, asaj që iluminon të tjerët, asaj që ka për detyrë të ndriçojë mendjen të tjerëve, që t'i vë shoqërisë një pasqyrë përpara, që t'i tregoj kush është, që t'i ndërgjegjësoj, që t'i çojë në këmb, ka një fuqi të madhe arti. Mendoja për shembull që po të ishin gjithë artistët bashkë aty për një javë, protesta e teatrit do kishte mbaruar dhe do kishte mbaruar me sukses dhe kjo do kishte sjell fitore të reja etj etj. Po pastaj mendoja që jo, nuk janë artistët, janë qytetarët pjesa më e rëndësishme e shoqërisë. Sepse qytetarët, po të jenë qytetarët të gjithë bashkë, nuk ka rëndësi se çfarë profesioni, se çfarë vendi kanë shoqëri, po të jenë qytetarët të gjithë bashkë në numër, numri është ai që ka shumë rëndësi. Po të jenë qytetarët bashkë në numër, nuk ka fitore që nuk e arrin dhe nuk ka padrejtësi që nuk e kthejnë në drejtësi. Po pastaj mendova që opozita është pjesa më e rëndësishme e shoqërisë. Sepse opozita është ajo që ka në fakt në dorë armët reale për ta luftuar qeverinë dhe padrejtësinë në shoqëri. Ajo ka në dorë armët konkrete, ajo ka deputet në parlament, ka në dorë denoncimet, ka në dorë hetimet, ka në dorë njerëzit në përvotime, ka në dorë shumë gjëra opozita me cilat mund ta luftojë qeverinë dhe për këtë është, për këtë duhet jetë në një sistem demokratik, për këtë është pjesa më e rëndësishme e një shoqërisë. Po, pastaj teatri u shëmb dhe mendova që policët janë pjesa më e rëndësishme e shoqërisë. Policët janë ato që mbajnë gjallë sistemin. Policët janë ato që zbatojnë urdhrat edhe kur këto janë të paligjshme. Që zbatojnë urdhrat me sy mbyllur dhe me frikën se mos i ikën vendi punës dhe mbajnë në këmb diktaturat. Policia ka mban në këmb diktaturat dhe është ajo që po ta bojkotoj një ditë, një orë të vetë me shtetin, shteti bie dhe diktatura nuk mund të ekzistojë më dhe nuk mund të shkelet më njeriu me këmbë. Po pasoj mbas shëmbjes teatrit, mendova që gjyqësori është pjesa më e rëndësishme e një shoqërie. Drejtësia sigurisht, gjykatat, gjyqtarët kanë në dorë drejtësinë e këtij vendi, sepse po të funksionojnë gjykatat, nuk ka drejtësi që shkelet dhe nuk ka njerëz që ka guxim të shkelë drejtësinë se do ketë frikë nga ndëshkueshmëria. Dhe ligjet prandaj janë bërë që të kesh frikë nga ndëshkueshmëria. Gjyqtarët janë padyshim pjesa më e rëndësishme e një shoqërie. Po në fakt pjesa më e rëndësishme e shoqërisë që i përmbledh gjitha këto është arsimi. Arsimi është shtylla e një kombi, se pa arsim nuk mund të ketë asgjë tjetër. Një popull i arsimuar e di si funksionon shteti, e di si funksionon ligji, e di se çfarë të drejtash ka, e di se çfarë detyrash ka, e di se çfarë është individi në një shoqëri, e di ndryshimin e demokracisë me diktaturën, di se si ta parandaloj këtë, di të reflektoj për të kaluarën, di historinë, di gjeografinë, di gjeopolitikën, di shumë gjëra. Arsimi, pedagogët kanë në dorë shumë të formojnë brezin e ri. Dhe brezi i ri është pjesa më e rëndësishme e një shoqërie. Se brezi i ri është ai që ka guximin, ka vullnetin, ka forcën për ta luftuar, nuk ka përgjegjësitë e mëdhaja që ngarkojnë dhe që mund ta frustrojnë edhe mund ta ndrydhin dhe mund ta bëjnë të ketë frikë. Ai është pjesa më e guximshme dhe më e gjallë, dhe ka gjithë energjinë intelektuale, fizike, çdo gjë për të mposhtur çdo lloj padrejtësie, çdo lloj diktature. Por jo vetëm rinia, janë edhe prindrit, që janë pjesë edhe më rëndësishme se rinia. Se prindrit tanë, për shëmbull, janë ata prindrë që kanë qenë brezi i diktaturës. Dhe janë ata prindrë që duhet i kishim mësuar fëmijëve të tyre se si të mos bie në diktaturë sërisht.
duhet të kishim mësuar ata se çfarë është bërë në të kaluarën, se çfarë kanë kaluar, se çfarë tumerrit kanë kaluar në të kaluarën që brezi i ri të mos binte sërish në diktaturë dhe mos ishte kaq indiferent, pasivisht ose aktivisht. Dhe kështu me radhë, nuk kam arritur të jap një përgjigje se cila është pjesa më e rëndësishme e një shoqërie. Dhe nuk kam ndërmend të jap një përgjigje se cila është pjesa më e rëndësishme e një shoqërie, se të japësh përgjigje do thotë të heqësh përgjegjësinë nga vetja. Dhe unë nuk kam ndërmend të heq asnjë përgjegjësi nga vetja. Unë do vazhdoj të bëj këtë timen sepse e di që me shëmbullin tim do funksiononte shumë mirë një shoqëri. Unë do vazhdoj të vij këtu në protest. Unë nesër do shkoj përpara parlamentit në protest. Nesër do shkoj para parlamentit në protest, shumë thjesht do dal nga shtëpia, do shkoj dhe do shpenzoj aq orë sa të jetë nevojshme aty për të protestuar për kundër një qeverie që nuk ka fund dhe që ka rrëzuar çdo shtresë të shoqërisë nga gjithë këto që përmenda. Sepse nuk ka ngel shtresë shoqërie pa u degraduar në këto vite dhe nuk e di se ku do kapet filli kur të ndrohet kjo qeveri që është sot. Dhe kaq e thjeshtë është del nga shtëpia dhe shkon në protest. Ka që thjesht është sa ajo dhoma e avokatëve që shpalli sot 3 ditë grevë, dhe ja që u bëka pra me 3 ditë grevë, u bëkan. Çdo grup shoqëror mund të shpallë 3 ditë grevë për një padrejtësi, dhe ka që thjesht është që të bëhen gjërat. Tani doja kaloj fjalën sigurisht Zotit Berisha.